Këto janë skicat dhe portretet e bashkëvuajtësve të artistit Lektasi, krijuar në Grabian të Lushnjës. Ekspozita Barakat përballë sjell ciklin e pikturave të Lektasit në periudhën e internimit, nga viti 1975 deri në vitet 90. Këto krijime publikohen për herë të parë në Galerinë Zenit. Kuratori Krenar Zeno, në këtë cikl, e vë theksin tek drama atyre njerëzve, në rrethana të pazakonta. Kjo ekspozit ka të dy anët e veta të profileve, do të dy faqet. Njëra që është arti si i tillë dhe tjetra është politika në të. Dhe në çose lapsi nuk e ndjen dritërimën, i bie që të jenë si ato grafika apo vizatime që shohim, që nga ana artistike, po themi si zanat, mund të jenë korrekte, po ndërkohë janë të vdekura, nuk kanë gjallësinë, sepse atë gjallën e bie pikërisht ajo dritërime. Nga kjo anë, Leka ka të siguruar këtë lloj dritërime dhe është premisa e parë për të hyrë në art njërë, kurse atë drithërim që në mënyrë metaforike do të quajmë atë dredhjen e gjunjëve, atë drithërim si thua tragedia apo drame, na shpre atë lloj drithërimi që mund të kishte kufizimi i lirisë. Në këndvështrimin e kuratorit, drama diktaturës është gati më rënd se vetë terrori. Ndaj sipas tij, në Shqipëri nuk ka ndodhur katarse me këtë periudhë, pasi njerëzit e gjallë e kanë të vështirë të pranojnë jetën e cuar dëm përmes iluzioneve të humbura. Ajo pjesë që është terror ka një karakter të caktuar. Dhe ajo pjesë që është diktat ka pjesën e shëmtisë jashtëzakonshme që e bën njeriu ta dashurojë një herë diktatin, diktaturën dhe pastaj të shohë apo nuk arrin të shohë sepse mbyllet jeta rënimin e iluzioneve të veta. Kjo ekspozite veçantë organizohet nga Instituti i Studimeve, Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit dhe do të qëndrojë hapur deri më 25 dhjetor. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.